Rreth 48% e mësuesve tregojnë se nuk u është marrë mendimi rreth problemeve apo vështirësive që kanë hasur në tekstet shkollore. Ky fakt bëhet i ditur në raport monitorimin e alter teksti 2010 të publikuar nga Fondacioni Soros, ku trajtohet çështja e miratimit të teksteve për zgjedhja si dhe cilësia e tyre. Në raport bëhet e ditur se janë intervistuar 17 administratorë të shtëpive botuese, 40 komisione të përzgjedhjes së teksteve dhe 202 mësues anëtar të komisioneve. Të pyetur nëse janë kontaktuar apo nëse u është marrë mendimi lidhur me cilësinë e tekstit shkollor, 87.7% e prindërve janë përgjigjur negativisht. Tërheqja e mendimit të prindërve lidhur me cilësinë e teksteve. Vetëm 12.7% e prindërve pohon një gjë të tillë, që na është marrë mendimi, krahasuar me mësuesit që një shifër shumë e lartë, me prindërit pohon se është një shifër shumë e ulët për të cilën të cilëve është marrë mendimi që çfarë mendojnë ata si përdorues të tekstit për cilësinë e tyre. 87.7% konfirmojnë se nuk janë kontaktuar asnjëherë dhe nga askush. Rreth 75% e administratorëve të shtëpive botuese e konsiderojnë të papërshtatshme kohën e vënë në dispozicion nga paketa informuese Alter Text 2010-2011. Pyetjes se cila mendoni se ka qenë arsyeja e mos përzgjedhjes së tekstit nga Komisioni i Vlerësimit të Tekstit, 58.6% e botuesve janë përgjigjur se miqësia e shtëpive botuese me autor dhe specialistët e arsimit ka bërë që teksti i tyre të mos bëhej pjesë e listës fituese. Në raport vihen re disa probleme si niveli i ulët i pjesëmarrjes së prindërve në komision, si dhe mungesa e trajnimit të mësuesve në disa raste. Monitorimi ushtrin në rrethin e Tiranës, Shkodrës dhe Vlorës dhe përzgjedhja e të intervistuarve ka qenë rastësore.